Impresion, për sa i përket Tenesit apo çdo lloj autori, ne jemi aktor dhe puna jonë është ne do punojmë me çdo autor dhe me çdo regjisor. Dhe kjo ishte pjesë, ishte Orfeu po zbret në Ferr për çdo un e mbaj mend që e kemi lexuar kur kemi qenë student dhe çdo aktor do donte që të ishte pjesë e këtij lloj projekti. E kësaj pjese, të ishte pjesë e kësaj pjese. Dhe me Nastasjen erdhi, mendoj që është pak ndryshe. Jo mendoj, por që ne po punojmë pak ndryshe nga që kemi punuar gjithë se cili, por nuk është se e kemi studiuar, por jo në skenë. Teorikisht, do më thënë beket, ne e njojmë, por që tamam në skenë ka qënë, por shumë mund të kemë punuar, po dikush tjetër nuk ka punuar. Nuk është se është, ka qënë në shkollën e mi Stanislavsk, në akademi. Dhe jemi tek klasikët, po, folur aty. Këtu tani jemi tek një gjë tjetër. Jemi tek gjuha e trupit. Është një teatr fizik. Po, kjo është, domethënë, është ajo që ne na bën universal në gjithë botën. Domethënë, njerëzit kanë një gjuhë që është e përbashkët, dhe është ajo gjuha e trupit. Gjithë dashurojmë në të njëjtën mënyrë në gjithë botën dhe shpreha e ndjesive, shpreha e ndjenjes pa fjalën është e njëjta. Domethënë kushdo në gjithë botën e kupton kur ti je i mërzitur apo kur je i dashur apo kur do të thuash diçka apo kur fshet diçka. Dhe mendoj se kjo është interesantja që do jetë ndryshe. Nuk është se është fjala, absolutisht që fjala është kryesore, por që nuk është vetëm fjala. Është dhe gjuha e trupit që çdo njeri që çfarë lloj gjuaje të di, ai do ta kuptojë. Historinë e merr. Dhe kjo është e veçanta. Ta gjem dhe Igli, si e shikon veten brenda këtij projekti dhe këtë si shfaq? Një nga problemet që kam pasur në këtë projekt, e disa me probleme. Ska gjë. Po, jo, ka qenë liria e plot. Liria. Po, liria e plot. Që pra, i ka dhënë regjisor. Po, koncepti i Nastasjes për të gjithë ne ka qenë, jeni të lirë, të kryoni dhe të pra të jepni perceptimin tuaj mbi atë çfarë unë kërkoj. Dhe nuk e di për kolegët, po për mua ka qenë e frikshme liria e plot, liria totale për të shkuar ku të dua, të veproj si të dua, brenda rrethanave të karakterit. Dhe besoj që është një proces që kam kuptuar shumë nga aftësitë e mia dhe nga mundësia ime reale për të luajtur një Orfe. Ky është perceptimi im deri tani. Okay. Pra ti e në rolin e Orfeut. Të dy djemë. Jam tre Orfe. Jam tre Orfe. Sim Zeqja, Igli Zarka, edhe unë. Pra si të tre Orfe. Atëherë, tani kjo është një pjesë që absolutisht jo, ai nuk e tregoj jo. Ajo deri aty. Ne mund të besojmë Nastasja 3 dekadat. Po, do më thënë, ajo ka ndërtuar diçka në lidhje me realitetin shqiptar. Do më thënë, gjatë gjithë procesit që ne kemi bërë, pikërisht, gjatë gjithë periudhës që ne kemi bërë para përgatitjen, analizat dhe çdo lloj strukture të kësaj, për ndërtimin e gjithë strukturës shfaqjes, Nastasja së bashku me ne ka bërë një shkëmbim idesh edhe një shkëmbim ngjarjesh se çfarë ka ndodhur në Shqipëri, si është ndërtuar Shqipëria, çfarë ka ndodhur këto 30 vitet e fundit. Dhe këtë gjë ajo do ta integrojë në pjesën e shfaqjes dhe e ka bërë këtë që thot Igli, që vërtet shfaqja fillon me fjalët, shfaqja është në tre akte, por ndoshta edhe në tre dekada. Mund të jetë ndoshta një pjesë e të qenit shqiptar, e të qenit i dashuruar në këto 30 vite, e të qenit i frustruar për të qenë sa më pranë jetës. Po thon. Kemi bërë një pyetje të gjithë se çfarë do të ishte Orfeu në dekada dhe epoka të ndryshme. Dhe çdo personazh mund të ndryshonte, por vetëm Orfeu jo. Dhe bukur e kësaj zgjedhje nga Nastasja, mendoj unë, është që janë tre Orfej të ndryshëm, tre Val, pra emri personazhit konkret është Val, por Orfeu është simboli. Mendoj se jep tre variante të ndryshme të një lirie. Të një lirie qoftë artistike, qoftë shpirtërore, qoftë njerëzore. Dashuria është një gjë e frikshme. Dhe në momentin që dikush guxon të dashurojë, dhe aq më tepër kur janë tre dashuri të ndryshme. Kjo është, besoj, mund të jetë një nga gjërat interesante për zbuluar vetveten çdo njeri që do shikojë shfaqjen.